Të dashur miq, rikthehemi në studio dhe tashmë do flasim për dasmat, dasmat shqiptare, sidomos ato të zonës së Veriut. Do të ndalemi tek qyteti i Shkodrës, ku në fakt janë ato dasma tipike tradicionale që prindrit sidomos kanë dëshirë të ndjekin ato ritualet dhe ato metodat e vjetra, ndoshta nga të rinj që shumë nuk është se i pëlqejnë, por i bëjnë edhe një përzierje të atyre të vjetrave me kohën e re. Dhe ne do sjellim, edhe pse jemi në janar të 2019-s, do sjellim historinë e një vajze e cila ka bërë dasmën gjatë verës që lan pas, pra gjatë 2018-s, për të na shpjeguar ndoshta me aq mundësi sa kemi dhe me aq minutar sa na është dedikuar për pjesën e ftuarit, detajet e vogla rreth dasmës, organizimeve të shumta, çefit të madh që është bërë etj. Të ftuar në studio un kam Sabina Goli. Mirëmëngjesi Sabina. Mirëmëngjesi. Natsi që të kam në studio mbi të gjitha pas Italisë, se ti ke kaluar disa muaj atje. Ishin muaj mjalti? Jo, për të jetuar. Për të jetuar, sepse jesh vendosur atje. Më thuaj pak, ti data kur je martuar? Jam martuar me 8 dhe 9 gusht. Ka qenë diçka mrekullueshme. Nuk është një gjatë që mundet mu përshkru thjesht. E kuptoj, do të thënë dy data. Ke bërë fillimisht dasmën tënde? Tek babi edhe tek burri. Sa kohë përpara keni nisur me përgatitjet? Përgatitjet fillojnë që ditën që caktohet data, dhe pastaj kur afrohen ditët, vazhdohet 2 javë para dasmës, ku mbledhë gjithë fisi, vazhdojnë me muzikë, me zbukurime, me gjithashtë. Atë do t'i ndalim edhe ti analizojmë të gjitha së bashku. Ka qenë të vështira përgatitje të lodhshme, se di, ke bërë vetë personalisht apo ke patur ndihmën e dikujt? I kam bërë edhe vetë edhe me gjithë familjarët. Ka qenë aq e lodhshme, por edhe aq shumë e bukur. Sepse ishte diçka që u bate me kënaqësi, ishte dasma e parë në shtëpi. Edhe kështu ka qenë. Edhe gjithë kanë kontribuar disi me dëshirën e madhe për të festuar, sepse besoj se ka qenë edhe një atmosferë feste në familjen tuaj. Shumë bukur besoj. Të kanë qëndruar pranë familjarët the, por një person i veçantë që dëshiron ta deklarosh edhe këtu në emisionin tim që të ka ndihmuar më së tepër përveç bashkëshortit, që besoj se idetë e keni ndarë së bashku. Patjetër, ka qenë i veçantë. Gjagja im, që më ka ndihmuar çdo gjë. Që e falenderoj shumë, kë ka kanë më i veçanti. Kanë emigruar, kanë ardhur, kanë ulëtuar të gjithë emigrantët në Shqipëri për dasmën tonë, ke patur shumë refugjat? Po, kam pas shumë, kanë ardhur nga Australia, nga Italia, Greqia, gjithë kushërit e mi. Dhe u mendua që të bëhi një dasmë e madhe, si nga ana jote, po ashtu edhe nga ana e bashkëshorti. Bashkëshorti kishte vëllezër dhe motra të tjerë, se shpesh kur djali vetëm bëhet festë e madhe. Po, kishte ka një vlla dhe tri motra. Por gjithsesi kishte veçantin. Po, ka kanë një vogli edhe ka kanë dasma e voglit. Edhe më e bukur atë saj. Pa tjetër. Mirë, the gjagjaj të tjerë që kanë ardhur dhe ata kanë ndihmuar besoj në realizimin e kësaj dasme. Dy javë për para datës, 8 dhe 9 gusht, kanë nisur përgatitjet. Besoj me zbukurimin e shtëpisë, më trego pak. Po, fillove në zbukurimet, ma ne jashtë nejzë muzika, ku gjdo natë kanë ardhë gjithë fisi, të kërcy, të qesh, të lujt, gjithë bashk. A deri në pikën që jo në natën e dasmës, jam që një urë me vonesë, kam i këte parokiri me vonesë, për është si isha të kësy edhe nuk ka dalë gjupi. Sepse në fakt, edhe audienca që përna ndjek në këto momente, thot që ka patur shumë dasma, sidomos gjatë periudhës verës ka shumë nuse që bëhen nuse dhe që dalin e bëjnë festa dasmat mlaja, por që kam zgjedhur Sabinën për shkak se e ka festuar në mënyrën e saj, pra ka përjetuar më së shumti edhe mua më vjen shumë mirë që sot ka ardhur një kohë që vetë nusja dhe dhëndri festojnë ashtu si e vi, pa u kushtëzuar ndoshta nga mentaliteti. Dhe prandaj kam zgjedhur edhe Sabinën që të jetë pjesë e emisionit Mirëmëngjes, edhe pse shumë vonë disi, por e thash, ndihmër le të kthejmë paksa atmosferë dasmash, se i ka marrë mallit të tjerët. Patjetër. Familjarët e tu kanë qenë të vendosur që ti të ndjekësh disa rite, zakone të vjetra, më trego. Po, kanë pas qejf që të jetë edhe tradicionale, por edhe në shijet e mia. Për shembull, qejf kanë pas kunorën te kisha, edhe normale kena ba. Tjera, me ndjek regullat, dajat, këto që respektohen. Po, dhe vendosin do shta në rallë si pas afërsis që keni me të afërmi të tu. Normal. Tjetër, për shembull, përgatitje, çfarë diun, gjëra që ti duhet qosh tek burri, gjitha duhet i blesh. Pa tjetër. Në tregu pak se është pjesa më lodhshme.
O, edhe ato, gjitha, një vit për para, të tona të i ba. Këka, i vjehrën e motrat e vëllajnë, dhe gjithë, ti paketosh me vete dhe t'u adërgosh nga diçka. Duhet t'jeshe kujdeshme t'ka thënë, për shembull prindërit, që t'jeshe shumë kujdeshme? Normal, shumë. Edhe cila ka qënë këshilla më e vlefshme për Sabinën? Këshilla, nuk di me ta caktu një, kanë qenë shumë këshilla. Kanë qenë gjitha gjanat që më kanë thonë ata, mu kapak janë të mdalë njët, edhe jam shumë mirë njohë se për mënyrën se si më kanë rritë, edhe për gjithë gjatë që më kanë thonë. Pavarësisht se kur mi kanë thonë, mu ma shduke diçka e rëndë, asim me ta shpjegu, po tani kuptohen gjitha. Sa mirë. Duhet të di, Sabina, se ndoshta kjo vetë duket pak sa ti paqësor për shkak të emocioneve që ka në studion e emisionit në mëngjes, por thash, dhe do keni mundësi na dhiu nëpërmjet videove që do transmetojmë pas pak, të shikoni atmosferën e krijuar në dasmën e Sabinës. Por atë porositi dikush nga familjarët e tu që të kujdesësh, mos të kërcesh shumë, mos ta japësh veten shumë. Të paktën eksperiencat e mia këto tregojnë që nuk se duhet më përpara ka qëndruar me syt ulur. Po. Unë nuk jam ullë një herë në karigë. Shumë një ke përë. Nuk kam kënë aja nusë, jam e si ullë, nuk kam kënë të qeshë gjithmonë. Ka pas da momente që edhe kam qajtë, se janë momente prejkë se shumë ndarësëm. Edhe, po, gjithë dasë më më ka shku vetëm të kësy. Edhe, kërë me nëjë mëra pa, po më s'kishtë të kënë disku për me pa dasë më, në s'kisha majtë me në korigja. Për arsye se kam kënë krejt të hutume edhe krejt veç dësha me kësy, veç me kësy. A thu se kusha të martu, se kam pa vejdi njëse. A bëtë fest beqërije? Po, kam ba dhe atë. Më drego pak? Me një dy shoqe edhe dy kushrina. Ishte not crazy? Do më thane qmendur? Pak. Ja shumë. Pak. Vulli nuk ishte prezent? Jo, jo, jo. Pa i bëri fest beqërije? Jo. A i s'ka bërë pëpse? Nuk e di. Apo se mendova se i ke thënë ti mos të bëj festë beqërie. Mirë, gjithsesi ju kënaqët në festën e beqërisë dhe të nesërmen ti duhej të zgjoheshën me ngjesh herët. O të merri vërtet. Të merri vërtet. Ndaj me mua. Kur kam shkuar te Varokieri, isha krejt emocione. Ishte aq xhet sa unë isha të mardit, nuk di gjap se kisha ftohtë, edhe aje ndiste kondicionerin, unë e fiksha, edhe gjitha nuset ishin bo pse fik kjo, unë kisha ftohtë, edhe kërë vesh nusja parë se ishin dhe ca nuset tjera atë, unë ja kam njësë të qajtë, nuk di gja. Kishe emocion? Tepër. Kushtë të shoqëroj për tek parukeria? Nusja gjajtë edhe nusja dajës. A kanë dërhyrë ato në regullimin të në make-upin e kështu? Ja. Përsa i përket fustanit pra velos që ti ke veshur, a ka qënë zgjedhje për bashkët me dikë, me bashkëshortin apo me dikët tjetër, apo zgjedhje jote personalit? Jo, e imja ka qënë, pavarësisht se kam marë opinionet e tjerve, por kam vendos vetë në fund. Për të dy ditë, dhe më thënë, ke veshur dy velo? Tre. Tre? Sakt, po. Sepse ke realizuar edhe klip me foto, mos ka bërë. Po, e klip me foto. E cili ishte vendi i zgjedhur? Kina kënë Razëm, kina kënë edhe në Velipoj, këta. Më thua e pak se unë nuk kuptoj diçka të qiftet, sidomos këta të rinjë që zgjedhin 3-4 ditë intensive, lodhen katë shumë, ndoshta nuk arrin të shiojnë ashtu si shduhet, ti the jam zhuar me vones, kam shkuar të parukërie me vones, atë kam jaftuar për të fjetur, për të pushuar? Ja, edhe mrapa dasë, mes një javë mrapa, ja, pëse gjithu më lidhëshim prapë, edhe vishim prapë, edhe përgatit është një vit, po thamë, për këtë darsëm, po kalon shumë shpejtë. Pastaj, ishte dasma jote, tek shtëpia jote, dhe më thanë, ku ti nuk ishe nevoj dilje duke qare kështu, por direkte në lokal, dhe aty ke patur shumë tëftuar, sa ka që numrej, afërsisht? 300. Dasme madhe, pra dhe më thanë, dhe gjithashtu e veçanta dasme së tënde, cila ishte, në athuaj? Ermali. Ermal Fejzullahu, ka që një fëtuar i special, dhurat? Gjagjaj më ka ba dhurat Ermal Fejzullahun. Pra ndaj që një ka i mirë, Gjagjaj. A shumë. Dhe u surprizove, pëlqen si kënë këtarë ty? Po, shumë pëlqet. Edhe nuk e prita. Me thënë drejten, isha të menu se është një këngëtarë, a që ishtë aty, po thjeshtë ishte të bo një falenderim, kërë jam sjedhe dhe kam shiku Ermali.
Gati më ratë fikt, po bashkëshorti im është i rritë në Itali edhe nuk e njef. Edhe unë që i thosha, është Ermali, po kush është Ermali, më bëtë këmu? Shive më rëzë është Ermali, basha. Kush është Ermali, ndasë më tonë? Nuk e njef të. Edhe ndryshoj atmosfera pas taj? Shumë, ka këndi qaj pa pa me, nuk di gja. Aty jam ne i Zelone, edhe ma ne i që atë e mëra pa... Normal, vetëm të kësy gjithë. Përveç familjarëve të afërmve, fare fisnia, kanë qënë shëqëria jote? Po, e dhe shëqëria. Sepse shëqëria është ndoshta lezeti me i bukur i dashës. Shumë lezeti është me pas shëqëni. Në boj qifi papa me lëngana të në, nga shoqet e mija dhe shok të mi. U hodhen shumë para, më thuaj? Janë hedh. I keni numruar pastaj? Nuk e di, unë si jam marrë unë. Nuk e marrë ti. Jo. Diçka, duhet ndalem shumë tek tradicionala, Sabina. Dasma të në tjetër gjë, çfarë ishte veçanta pa kaluar tek dasma e burrit kur ti duhesh dalësh nga shtëpia e këto ritet e zakonshme. Një ditë për para, ka që du me thonë, thjesht festa me të afërmit, erdhen edhe krush, po krush quhen, erdhen dhe si i thonë këthuen viziten, se kështu e kemi ne këtu. Dhe pasaj ata u larguan? Po, dhe pasaj ka ikë edhe vandri me to, normal, sikur ka ardhë me to ikë, edhe pasaj të kësy me të shpisë. Ka gjetur deri në oret e pas ditës, e ke pasur në darkë apo në drekë? Jo, e kam pas në drekë. Në drekë dasme. 12 deri në 7. Nga ora 7 e pas ditës, pra. Pas orës 7, çfarë u bë, shkove në shtëpi, arritë që të qetësohesh pak? Çfarë qetësimit? Kam shku në shtëpi, nuk kam hangër hiç, kam nisë të kësy prev, me kushërit e mi. Kena nëjtë dërë në dytë natës, në dytë natës jam ullë me fjetë, e kam pas me ikë të parokjeri në 3, edhe kam ikë ka ora 4 e pak. E ma ne prej aty një saj vonesët, na dhe kur kanë pas marrë me marrë krushit, krushit kanë kanë gadi të shpia, unë kam kanë parokjeri, se s'kisha da lala, se kam qivë. Më diti kush? Se këta, në pidurojnë këta, në shaj prindërve tanë. Jo, po ishën të thonë që ko kjo si zvjen, kam me në trafik o diçka se trafik në gusht, po jo ishën parokjeri. Erdha, më ka bërtit po prifti, dhe më gaspër që je falenderaj shumë. Ka me bësa dy varime, tha, po hajtë, tha që... Presin njërzit. A ishte moment emocionuës edhe celebrimin kish? Shumë, të hymë me babin kish, diçka e papame. Sepse në kish e shkon betohesh para zotit, është një dashni e shajtë, se ti e qënë vedin dhe ratë. Edhe nuk di me ta shpjegu. Tregua sinqert, më shumë emocion e ke patur ti apo burrit? Burrin. Ka patur më shumë emocione? E pse mendon? Apo se është natyrë? Po, është natyra i më shumë emocione. E kuptoj. Pastaj, u celebruat në kish, kishit edhe dëshmitarët tuaj, besoj? Po, po. Dhe u hodh, në daljen nga kisha, u hodh edhe lulja? Po, u hodh edhe lulja. Kush e morë? Një kushëri burrit. E pse ishin vendosur edhe gjithë? A është i martuar i jo? Jo, s'është. A një pret martohet a i besoj? Pret. Po pret akoma. Mirë, do e ndimosh besoj që pa, pa. Ta finalizoj dhe me martes. Pa. Dhe më pas, a erdi burrit e shtëpia jote se e harruam duke të këtë të komendorin që të merte nga shtëpia, po me njerë keni shkuar në kishë? Jo, kanë arë me martë shtëpia, që vinë të kërcy, të këndu, gjithë bashkë. Po, a e bërgati mojnuse, kanë të tila? Po, ka qenë emocioni malë me dalë për shpijet, kam qa pak, normal, po jo si dikur. Të thanë të qashë si dikur? Ja. Janë kundur kësaj? Ja, tjeshtë, diçka që kur jetu martu nuk ashtë të bëndi kush me zartë mu martu. Sot ka nërë ko që e venoz veti, atë do në këtë bura po jo që a thot familja. Edhe ka kenë diqa bukër të dalë. Dhe më thënë, me burin tënë t'i e njohë më përpara dhe i një martuar me dashuri, besoj. Paka shumë, dhe më thënë. Mirë, dakord. Dhe të këpjesa daljes nga shtëpia të shoqëronin dy persona. Kush ishin ata? Gjajaj. Normalisht, gjithmonë. Edhe Daja. Edhe Daja, dhe më thënë. Edhe pastaj shkuat në kish. Po, në kish. Bëtë celebrimi aty dhe me njëherë tek restoranti ku prisnin të afërmit e burrit. Po.
Këtu besoj se është siklet. Kur hyn sidomos në restoran, të gjithë shohin, kështu si është nusja. Mblidhen gjithë aty, edhe duket sikur janë të mbytë se mblidhen gjithë përpara teje, edhe po, dhe, të gjithë drejtohen, kështu duke kërcyer sikur çfarë kanë marrë. Emër se mirë kanë marrë. Po, mirë kanë marrë, nuk vë ndyshim këtë, por reagimet që kanë janë disi të çuditshme, po, por çdo gjë në kuadrin e gëzimit. Normal. Dhe të harmonisë aty. Është bukur kur i shef edhe të tjerë që bajnë çejf për ty. A ishe nuse e përvuajtur kështu, dhe me thënë, frenove disi tek shtëpia e burrit? Si fica. Dhe maksimumin edhe aty? Nuk mund të më shpërtnu. Bravo, shumë mirë. Por kritika nga kush nuk e patur, se janë disi mosha rritur që ndoshta nuk e kuptojnë ashtu si që duhet, por dasma është që të kërcesht, këndosh e të ambash me në gjatë gjithë jetës. Në një qmenduri? Qmenduri. Do shohim gjithashtu edhe në një video që na ka dërguar Sabina, por diçka për të komentuar së bashku? Komentuar. Këngëtar në dasmën e burrit nuk kishte, domethënë thjesht ishte. Jo, ftuar special jo. Por muzik që ju ka bërë të kërceni edhe të jepni maksimumin aty. Po. Çmendori, nuk di çfarë të them. Nga fundi të dasma burit fillon të ushky robat njëri tjetrit. Ishte diçka e bukur edhe aty. Zgjati shumë besoj edhe ajo? Po, normal, se kur e imja deri në 7. Po. Dhe pasaj shkove në shtëpi? Në shtëpi, sa kam heq velin, ja kam njës të kësi prap. Për sëri atë fest. Ishte diçka për ty e re, ti jesh në një ambient duke patur parasysh se... Deri diku marrëdhënia juaj me bashkëshortin ishte me shkuesi, mos gaboj. Mund ta themi kështu që është siç ka qenë më përpara, por që ka aktualisht edhe sot. Je e lumtur për diçka të tillë? E lumtur, po sepse kam gjetë një njerëz shumë të mirë edhe më bën të lumtur. Nëse për ty nuk është problem, dëshiroj në fakt ta diskutojmë pak sa. Kush ta ka rekomanduar? Domethënë që e ka vënë në njoftësi për ty bashkëshortin tënd. A i ka dëgju për mu, pastaj ka arë vetë medajën e ti. Medajën e ti dhe me njërë në shtëpinë të ndë. Po. Pastaj ka qënë në zgjedhjen të ndë, besoj, por edhe familja ka ndihmuar disi që të kërkojnë për këtë djalë, se si është të kështu. Kanë pytë normali, si kur gjithjertë, edhe pastaj fundi ka qeni imi. Vendimi ka qeni yti. Pa tjetër. Sot ti je e lumtur me këtë vendim që ke marrë? Shumë. Përveç dashurisë së madhe dhe fatmirësisht, kombinimi që ju keni me njëri tjetrin, a do doje në fakt që të kishe përjetuar lidhje për para martesës? Them drejtën, më mirë është kështu. Më mirë është kështu, a? Sepse deri diku Sabina sot për shembull çifte që marrin dikë më shkuesi, ja lënë disi barën e përgjegjësisë paksa dhe prindërve dhe familjeve në kuptimin që okay, këta edhe këta ishin dakord, edhe unë dakord, kështu që është ndarë përgjegjësia. Jo, unë s'e kam ndarë përgjegjësinë fare, kam marrë vetë përsipër. Përsipër gjithçka, edhe e ke patur lirinë në familjen tënde nëse ti do të dashurohesh me një djalë për shembull më përpara? E kam pas, për derisa nuk kam vendos me pas dike tjetër ose ka qënë vendimi yti, jo se nuk do ma lejonin familja, nuk do ma pranonin familja, pra jeni disi familje hapur dhe liberale. Mirë, për të rikthyer aty ku alam, tek mbritja në shtëpinë e bashkëshortit, ishte emocionuese, si të pritën familjarët, mirë do thuash, po ti kishe emocione? Kisha shumë, mu dukte si kur jam një vend tjetër, kisha shumë emocione për gjithë shka dhe mu që... Me lëviz në përshpiz, di gja, më duke se kërëshin të më shiku gjithë. Mungoni familjarë të tu? Tepër. Je mërzitur pastaj? Tepër. Keqar? Shumë. Shumë keqar? Shumë. Por mirë, gjithë. Si do mos kërë jam larguar nga Shqipëria, që kam jam lezër. Sa ditë pastaj je larguar? 10 ditë, jam largu direkt, vlezërit, gjithë më kanë mungut, shumë. Nuk di gja, është diçka... Që sa do e gëzu me je që i kësë gjenë një person e je shumë mirë me jetën e gjitha, po familjat mungon shumë. Për sëri, por mjafton që ti kesh mirë më shëndet, nërma. Ti kesh mundësin të vish të ti vizitosh, dokumentat italiane i ke? Po. I ke, do më thënë mund të vish sa herë të duash dhe ti vizitosh. Pa. Sabino, në të falendrojt të i masë. Ne mi njerë pas shkëputjes nga studio dhe në shëqërojnë pamje nga dasma jote dhe foto që nga ka sjellë Sabina. Unë të urë vetëm suksesën, vjen shumë mirë që tashmë ke gjetur lumturinë tënde dhe ndihesh shumë komod me bashkëshortin. Dhe vetëm suksese, çfarë them tjetër? Për gjitha çiftet që kanë për të martuar këtë verë, ke ndonjë këshill? Shijoni sa më shumë. Sepse është veçantia e jetës, të martohesh dhe të celebrosh. Faleminderit Sabina. Faleminderit. Mirë dashurmiq, ndahemi këtu për të rikthyer pas pak me programacionin tonë.